Gurgullima e ujit në lumenjtë e bjeshkëve të Valbonës u shoqërua me muzikën që ka lindur prej shpirtit në shekuj të banorëve të zonës. Mjegulla krijon një tjetër mrekulli të natyrës që freskohet nga gjelbërimi dhe lulet në këtë stin. Dërsa zërat e përkthyera në këngë të shoqëruara me kërcimin e këtyre të rinjve, tregojnë pasurinë shpirtërore, por edhe historinë mbijetesë ndaj armiqve dhe bashkimin për t'u zhvilluar. Me këto pamje është hapur sezoni turistik në luginën e Valbonës dhe në Alpe. Prej vitesh është ndëruar në destinacion për pushime dhe drejtuesit vendor theksuan mikpritjen për çdo vizitor. Po bëjmë në të mirën e mundshme që këto bjeshkë t'i kthejmë në një atrakcion turistik të fuqishëm, sepse Tropoja ka pikën kryesore turizmin e ke pas turizmin e veror, tani të gjitha bjeshkë po shkojnë drejt një turizmi gjithë vjetor. Investimet në hoteleri, por edhe krimi kushteve për të vizituar çdo hapësirë përmes guidave, prej kohësh i kanë ndryshuar pamjet dhe kanë bërë që në Alpet Shqiptare të mbërrin turist nga shumë shtete.